Duke pasur viktima në 24 orët e fundit nga koronavirusi, por Instituti i Shëndetit Publik raportoi për 82 të infektuar të rinj. Autoritetet thonë se situata në spitalin infektiv është serioze, pasi 11 persona janë në terapi intensive, nga të cilët 6 janë të intubuar. Partia Socialiste shpreu sot gatishmërinë për të ulur në tryezë për të diskutuar mbi një sistem zgjedhor me lista të hapura. Opozita parlamentare e konsideroi pazar, ndërsa Partia Demokratike tha se sistemi nuk mund të ndryshojë tani. Vetëm 5 komunitetet fetare të njohura në vend janë të regjistruara, ndërsa 606 organizata të tjera janë jashtë kontrollit të institucioneve shtetërore. Dyshohet se një prej tyre rekrutoi edhe familje në kombinat, duke aplikuar praktika ekstreme të vetflijimit. Kreu i Kishës Katolike në Shqipëri, Mzot George Frendo, thotë se sektet e panjohura e keq interpretojnë Biblën, e cila sipas tij dënon vetflijimin. Mzot Frendo thotë se ato abuzojnë me konceptin e ringjalljes në librin e shenjtë. Agjencia e Prokurimit Publik ka hapur zyrtarisht garë ndërkombëtare për projektimin dhe ndërtimin e rrugës Milot Fier. Partia Demokratike e quajti një projekt korruptiv, por Ministria e Infrastrukturës i hodhi poshtë pretendimet. Ish-kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev bie sërish prej kurthit të komedianëve ukrainas në telefon. Ai e ka konsideruar të tmerrshëm presidentin Macron, duke besuar se fliste në telefon me aktivisten Greta Thunberg. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan. Do t'ju njohim me zhvillimet kryesore dhe që në nisje do të ndalemi tek bilanci i koronavirusit. Fatmirësisht nuk ka patur viktima në 24 orët e fundit, por Instituti i Shëndetit Publik ka raportuar për 82 të infektuar të rinj, pra një shifër tjetër e lartë të prekur. Autoritetet thonë se në spitalin infektiv gjendja është serioze, pasi janë 11 persona në terapi intensive, 6 prej të cilëve të intubuar. Shënohet një tjetër shifër e lartë të infektuarve me koronavirus në vend. 82 raste të reja u raportuan nga Instituti i Shëndetit Publik nga 401 testime të kryera. 30 raste në Tiranë, 11 në Shkodër, 6 në Kukës, 5 në Elbasan, nga 4 raste në Bulqis, Kruj, Berat dhe Majsi e Madhe, nga 3 raste në Kavaj, Përmet, 2 në Korç, nga 1 rast në Puk, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Tepelen dhe Dibër. Edhe pse në 24 orët e fundit nuk janë shënuar viktima, ajo që po shqetëson autoritetet është përkeqësimi i situatës në spitalin infektiv, ku janë shtuar të shtruarit dhe ata në gjendje të rëndë në terapi intensive. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze. Është rritur numri të shtruarve dhe rëndohet situata shëndetësore e pacientëve në terapi intensive. Aktualisht janë të shtruar 84 pacient, 11 pacient janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 6 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Nisur nga kjo situatë, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se edhe pse nuk do të ketë një mbyllje tjetër, e rëndësishme është respektimi i masave. Mes nesh ka ende zëra që thonë që Covid nuk ekziston. Po të shkoni të shihni në spitalin infektiv, sot janë 6 persona të intubuar. 3 prej cilëve janë në mosha fare të reja, 45, 46, 49 vjeç. Kjo nuk është lojë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 41 qytetarë, por mbeten ende 1273 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Nga fillimi i pandemisë, 83 qytetarë kanë humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë përsërit thirrjen për të respektuar masat e distancimit fizik dhe higjienën personale. Dhe për të mësuar më shumë me atë se çfarë po ndodh me shifrat e pandemisë në vendin tonë, do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë epidemiologun Artan Simaku. Zoti Simaku, duhet të them që prej hapjes shifrat kanë qenë mjaft serioze. A ka vend për shqetësim për një rikthim të masave të karantinës? Atëherë, shifrat janë do thoja më të larta se sa priteshin, por jemi larg skenarit të rikthimit të një rikthimi të mundshëm të masave shtrënguese. Ajo që është e rëndësishme për popullatën është që kjo është një përballje, duhet të dimë pra gjithë secili që kjo është një përballje e përbashkët dhe secili duhet të bëjë detyrën e vet. Dhe detyra e gjithë secilit është respektimi i këtyre masave. Aktualisht jemi larg, siç thash, skenarit të rikthimit, por situata do monitorohet dhe në javët në vazhdim. Por megjithatë, në pas të dhënave paraprake që kemi dhe të hetimit dhe të gjurmimit të kontakteve, ky trend megjithëse është i lartë dhe më i lartë se ç'pritet, paraqet një qëndrueshmëri në ditët e fundit.
Dhe shpresojmë që të shkojmë drejt një rënje të lehtë. Sipas jush, a duhet që maska të bëhet e detyrueshme në ambiente të mbyllura, por edhe në ato ambiente ku nuk është e mundur që të respektohet distanca? Atëre, kjo është thënë dhe kjo ishte një nga kushtet e marrjes së masave të lehtësimit. Dhe atëre kemi thënë, nëse ju kujtohet, që lehtësimi, masat lehtësuese do ndërmeren, po me kusht që të respektohen këto masat. Dhe masat ishin si për popullatën e përgjithshme, ashtu dhe u hartuar protokolle specifike për çdo biznes. Pra, kushti i lehtësimit të masave, që duket që është harruar tashmë nga popullata dhe nga bizneset, ishte mbajtje respektimi i masave nga popullata dhe gjithashtu respektimi i masave nga bizneset. Dhe theksojmë që për çdo biznes, me gjithë specifikat që ka çdo biznes, janë hartuar protokolle përkatëse, që nëse do zbatoheshin këto protokolle, do kishim një numër të ulët, të qëndrueshëm dhe as pak kërcënues ose serioz të rasteve. Zoti Semaku, një pyetje të fundit, qarkullon një opinion që virusi është bërë më pak agresiv. E ndani dhe ju këtë opinion? Atëre, nuk është e vërtetë që virusi është bërë më pak agresiv. Ka patur disa të dhëna, sidomos nga Italia, disa studime, po të cilat nuk janë konfirmuar dhe nga shtetet të tjera, pra janë të dhëna sporadike, mirë po këto të dhëna u përhapën shpejt. Nuk ka të dhëna pra të certifikuara që virusi është më pak agresiv apo transmetohet më ngadalë. Përkundrazi, siç u tha dhe në insertin tuaj, po preken edhe mosha të reja dhe në gjendje serioze bile, jo vetëm mosha e tretë, por të gjithë personat janë të prekshëm. Pra asnjëri mos të mendojë në popullat që unë jam i ri, jam i shëndetshëm dhe virusi nuk mund të më preki mua. Absolutisht jemi të gjithë të prekshëm nga virusi dhe gjithë secili, siç thash në fillim, duhet të bëjë detyrën e tij. Ministria e Shëndetësisë ka bërë detyrën e vet, duke siguruar mjetet mbrojtëse, duke siguruar infrastrukturën, spitalet, janë 4 spitale, etj, gjitha masat, dhe tashti është rradha e qytetarëve që të bëjnë detyrën e tyre, të cilët duhet ta kishin bërë me kohë. Ne shpresojmë që të respektojnë të gjitha masat. Zoti Simaku, unë ju falenderoj për gjitha detajet, ato informacione që ju ndat me ne dhe opinionin tuaj, dhe nga situata në Shqipëri, ne do të vendosemi pak në Maqedoninë e Veriut, e cila ka vendosur që të gjithë qytetarët që hyjnë nga Serbia, Kosova, Malizi, por edhe Bosnia Hercegovina duhet të kenë bërë testin e koronavirusit në jo më pak se 72 orë më parë. Përjashtim bëjnë qytetarët e Shqipërisë. Prej sot ka hyrë në fuqi vendimi me të cilin shtetasit e Kosovës, Serbisë, Mali të Zi dhe Bosnjë e Hercegovinës. Gjatë hyrjes në Maqedoninë e Veriut duhet të paraqesin testin PCR, jo më të vjetër se 72 orë. Autoritetet shëndetësore sigurojnë se kjo masë restriktive është bërë për shkak të situatës epidemiologjike në këto vende. Ministri Filipçe tha se nuk do të ketë probleme nëse edhe Kosova kundër përgjigjet në të njëjtën mënyrë. Një përqindje e madhe e testeve të kryera janë pozitive, që do thotë se virusi në këto vende është shumë i përhapur. Në mënyrë plotësuese janë edhe informacionet se repartet e spitaleve janë të mbushura në më shumë qytete. Mendoj se absolutisht nëse dikush mendon se gjendja epidemiologjike në vendin tonë është e tillë që duhet të ketë teste PCR, kjo është politikë kombëtare. Ne këtë e bëjmë që t'i mbrojmë qytetarët tonë. Për momentin, siç njoftojnë autoritetet, shansat që Bashkimi Evropian nga muaji i ardhshëm t'i hap kufit për shtetasit e Maqedonisë së Veriut janë të vogla, sepse shkalla e infeksionit ende është shumë më e lartë se limiti evropian, 20 persona në ditë. Beogradi ka kaluar një tjetër natë me protesta të dhunshme të qytetarëve, të cilët e kundërshtojnë karantinën, por presidenti Aleksandar Vučić thotë se nuk do të dorëzohet dhe se do të fitojë kundër dhunuesve. Kështu zhvilluan protestat në Serbi në natën e dytë të tyre. Dhuna në rrugët e Beogradit eskaloi pasi protestuesit sulmuan policin dhe më pas u ndan në grupe të vogla. Për 4 orë sërish u zhvillua një luftë brutale dhe më ashpër se sa natën e parë. Protestuesit kërkuan lirimin e të burgosurve. Policia serbe ka bërë të ditur se janë lënduar rënd 10 polis, njërit prej të cilëve demonstruesit ja kanë thyer të dyja këmbët. Protestat janë shtrirë edhe në disa qytete të tjera të Serbisë dhe raportohet për të lënduar në të gjitha vendet, por nuk dihet numri i protestuesve të plagosur. Presidenti Aleksandar Vučić gjatë udhëtimit në Paris ka quar një video porësi.
U lutem njerëzve tanë në Beograd dhe Novi Sad dhe në qytete të tjera të mos u kundërvijnë dhunuesve. Këtë do ta bëjmë si shtet dhe do të fitojmë. Dorëzimi nuk ka qenë kurrë opsion dhe unë tani po udhtoj drejt Parisit që të luftoj për Serbinë. Këto protesta ende nuk ka një organizator të njohur dhe gjatë tyre janë sulmuar fizikisht edhe liderët e opozitës deri në përgjakje. Autoritetet serbe thonë se po hetojnë për përfshirje të faktorit të jashtëm. Serbia po futet në një gjendje të re politike për shkak të trazirave që kapluan edhe sonte kryeqytetin serb. Përdeshjet të ashpra kanë vazhduar për orë të tëra, pavarësisht apeleve që të mos dilet në rrugë. Hidroseferi të Klan, Beograd. Koronavirusi po shton ritmet e të prekurve në të gjithë globin. Aktualisht numri të infektuarve ka shkuar në 12 milion, teksa vatra më e nxehtë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në Australi, Melbourne ka rikthyer karantinën. Ritmet e përhapjes së Covid-19 në të gjithë globin po shtohen. Në më pak se një javë, numrit të prekurve po i shtohen 1 milion të tjerë dhe tashmë totali i tyre ka tejkaluar 12 milion. Ritmet e larta po i ushqejnë Shtetet e Bashkuara, vatra globale më e nxehtë e momentit, ku infektimet ditore thyen rekorde. Në 24 orëshin mes të martës dhe të mërkurës u thye një rekord i ri prej mbi 60.000 infektimesh, duke lënë pas atë të dy Korrikut me 55.000. Shtetet jugore si Teksasi dhe Kalifornia janë më problematike, me nga 10.000 të infektuar në ditë. Teksa të prekurit në Shtetet e Bashkuara përbëjnë 26% të totalit të gjithë botës dhe renditen në krye të listës, presidenti amerikan Donald Trump kritikoi punën e task forces për Covidin të kryesuar nga Anthony Fauci. Sipas Trumpit, shifrat e infektimeve nuk janë të jashtëzakonshme, teksa Fauci nuk ka ndjekur këshillat e ekspertëve të tij. Trump tha se nuk do të rriqet nga plani për rihapjen e shkollave në shtator. Melbourne ka rikthyer karantinën për 5 milion banorët e qytetit të madh australian, teksa ritmet e infektimeve po shtohen në Australi. India i ka marrë Rusisë vendin e tretë në renditjen botërore të prekurve. Partia Socialiste ka shprehur gatishmërinë për të ulur në tryezën e bisedimeve për të ndryshuar sistemin zgjedhor duke futur lista të hapura, por opozita parlamentare, që e ka këtë një nga kërkesat kryesore, nuk e ka pranuar ofertën, duke bërë një tjetër kërkesë. Socialistët janë shprehur të gatshëm të plotësojnë kërkesën e opozitës parlamentare për hapjen e listave me një formulë që lejon të votohet për një emër unik nga listat e subjekteve politike. T'i japim mundësinë çdo qytetari shqiptar që përveç se të votojë për logon e partisë, të votojë edhe një preferencë unike për një prej deputetëve që ai preferon. Por Tauland Balla ju kërkon votat për reformën zgjedhore, siç u dakordcua me opozitën jashtë për të arritur një marrëveshje trepalshe. Ne do ta çojmë përpara edhe marrëveshjen me opozitën jashtë parlamentare dhe duam ta çojmë përpara edhe një marrëveshje me ju. Opozita nuk e ka pranuar këtë ofertë, pasi tani kërkon me domosdoshmëri depolitizim të administratës, siç rekomandon OSBE Odiri, dhe jo siç u la në marrëveshjen e 5 qershorit nga Këshilli Politik. Do të hapim listat nëse doni konsensusin tonë dhe komisioner e numrus militant partije nuk do të ketë. Murizi ka sfiduar socialistët që të gjejnë votat e nevojshme për miratimin e amendimeve në kodin zgjedhor dhe ka bojkotuar sallën i shoqëruar nga të gjithë deputetët e opozitës. Ngrej ofertën dhe merri 84 deputet nga këtej. Të dalim nga kjo seancë dhe Balla të vazhdoj markata. Kush mendon që mund të na bëj presion ta harroni? Ndërkohë që në Këshillin e Legjislacionit vijon diskutime për ndryshimet kushtetuese për sistemin zgjedhor, Tauland Balla ka lajmëruar se javën e ardhshme, Komisioni i Ligjeve, pas përfundimit të mandatit të Komisionit Posaçëm të reformës zgjedhore, do të nisë diskutimet për amendimet në kodin elektoral të miratuara me konsensus nga Këshilli Politik. Partia Demokratike u përgjigjet negativisht kërkesave për ndryshim të sistemit zgjedhor pas deklaratave të mazhorancës që u shpreh gatshme për të diskutuar hapjen e listave. Në një deklaratë të Selis Blu thuhet se hapja e diskutimeve për ndryshimin e sistemit zgjedhor janë alibi e Ramës për të vonuar votimin në kuvend të marrëveshjes, e cila është kërkesë e sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo, si dhe një nga 15 kushtet për nisjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Partia Demokratike nuk është kundër diskutimit për rishikimin e sistemit zgjedhor, por kjo kërkon një reformim të plotë të sistemit kushtetues, për të cilën Partia Demokratike ka një propozim konkret, thuhet në deklaratë. Partia Demokratike thotë se çdo veprim i anshëm në këtë drejtim do të përbënte prishje të marrëveshjes konsensuale të 5 qershorit me pasoja për vendin dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë.
Presidenti i Republikës Ilir Meta i ka konsideruar tension artificial për plasjet politike në Shqipëri dhe sipas tij partitë politike po sillen sikur zgjedhjet janë nesër. Duke bërë një krahasim me Maqedoninë e Veriut, Meta thotë se verbëria për mbajtjen apo marrjen me çdo çmim të pushtetit na ka bërë që të dukemi me fshinjin ton lindor sikur u përkasim dy kontinenteve të largëta. Sipas Metës, nuk duhet humbur në asnjë minutë në përmbushjen e kushteve thelbësore për çeljen e negociatave dhe përballimi i pandemisë së Covid-19. U përurua ditën e sot me një memorial për të rikujtuar Holokaustin. Në ceremoni ishte i pranishëm edhe kryeministri Edi Rama, i cili tha se shqiptarët i dorëzuan nazistëve arin, por jo hebrejt e fshehur. Gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri nuk pati asnjë hebre të vrarë, por memoriali i Holokaustit, i inauguruar në kodrat e liçenit, është më shumë një nderim për shqiptarët që strehuan hebrejt në shtëpitë e tyre. Mbetet e jashtëzakonshme për vetë historinë e klerit shqiptar, autoritetet më të larta të cilit u thirrën në Berlin, ju kërkua e drejta mbi arin dhe lista e hebrejve të strehuar në Shqipëri. Arin po, hebrejt jo. Panorama e hebrejve në Shqipëri është panorama e shpresës edhe shpëtimit të jetëve. Shqipëria u bë pragu i kapërcimit nga vdekja në jetë, duke na bërë të gjithëve jashtëzakonisht krenar. Të pranishëm veç përfaqësuesve të familjeve hebreje dhe autoriteteve vendase ishin dhe ambasadori i Izraelit dhe ambasadorja amerikane, që vlerësuan mikpritjen e shqiptarëve për hebrejt, duke sfiduar pushtimin nazist. I konceptuar nga Edi Rama, gjatë kohës që drejtonte Bashkinë e Tiranës, memoriali përbëhet nga 3 pllakada me të njëjtin mesazh në gjuhën shqipe, hebreje dhe angleze. Vetëm 5 komunitetet e njohura fetare në vend janë të regjistruara, ndërsa 606 organizata të tjera janë jashtë kontrollit të institucioneve shtetërore. Dyshohet se një prej tyre rekrutoi edhe familjen Josifi në kombinat duke aplikuar praktika ekstreme të vetflijimit. Në Shqipëri janë 611 kulte dhe sekte fetare. Për post 5 komuniteteve fetare që janë të regjistruara në vendin ton, 606 organizata të tjera po veprojnë pa ndonjë kontroll nga shteti. Televizioni Klan u interesua pranë komunitetit shtetëror për kultet, të cilët thanë se nuk e kanë listën e të gjitha sekteve që veprojnë në Shqipëri. Ligji shqiptar parashikon që këto organizata të regjistrohen vetëm në gjykat dhe më pas ato nuk kanë asnjë detyrim për të deklaruar aktivitetin e tyre. Dyshohet se këto sekte apo kulte mund të predikojnë praktika ekstreme apo duke orientuar besimtarët drejt sakrifisave. Pikërisht, një nga këto sekte dyshohet se ka kontaktuar me familjen Josifi në kombinat duke predikuar te gratë procesin e ringjalljes. Pikërisht, këto orientime ka bërë që Anisa Josifi të nisë rreth 2 vite më parë procesin e ringjalljes duke hequr dorë nga konsumimi i ushqimit. Deri më tani, e mbijetuara e tragjedisë në kombinat, Blerta Josifi nuk ka thënë asnjë emër të sektit që ishin bashkuar, por është shprehur se e mbajtën trupin e motrës të vdekur brenda në banesë për shkak të besimit dhe vegimeve që kishte për ringjalljen. Ka dyshime se mes kulteve që ndodhen në vendin ton, ka edhe sekte që predikojnë ringjalljen, duke orientuar familjet ku futen drejt vetvrasjes. Kreu i Kishës Katolike në Shqipëri, Zot George Frendo, thotë se sektet e panjohura e keq interpretojnë Biblën, e cila sipas tij e dënon vetflijimin. Zot Frendo thotë se koncepti i ringjalljes shërben që njerëzit të sillen më me përgjegjësi në këtë jetë. Zot George Frendo është njëri shokuar dhe i keqardhur kur mësoi se 2 gra humbën jetën në tortura, duke besuar tek vetflijimi dhe ringjallja. Kreu i Kishës Katolike në Shqipëri e quan këtë një keq kuptim të besimit, duke përdorur librin e shenjtë të Biblës. Në fakt është sistemi i dëshmitarëve të Jehovait që marrin disa pjesë nga Bibla, i marrin jashtë kontekstit dhe duke njëruar tekstet e tjera në të njëjtën Bibël. Vetflijimi, sipas Zot Frendos, është një eufemizëm gatrues që në fakt feja e dënon. Flijim kujt? Nuk mund të themi se është një flijim Zotit, flijim besimit, sepse në fakt është kunder besimit të krishterë, edhe kunder besimit musliman. Besimet tona dalojnë, madje denojnë vetvrasjen. Kreu i Kishës Katolike thotë se koncepti i ringjalljes apo botës së përtejme shërben për ta jetuar me përgjegjshmëri këtë jetë. Fakti se unë besoj se Zoti do të më shpërblej sipas punës sime në këtë botë, sipas mënyrës si unë do të përdor
kohen time këtu në botë, duke ndihmuar të tjeret, duke nderuar Zotin, po. Atëherë, kjo krijon ma shumë përgjegjësi për mua. Imzot Frendo kërkon nga njerëzit që të mos binë prej sekteve që përdorin ndjeshmërinë apo gjendjen e tyre psikologjike për t'i zhytur ata në labirinth e gënjeshtrash. Mos të lën asnjëri të ushtroj një lavazh truri, sepse disa sekte vërtet ushtrojnë një lavazh truri. Kur ka ndodhur një tragjedi në familje, një vdekje, përfitojnë nga rasti për të shkuar, për të ngushëlluar, duke treguar doktrinën e tyre. Kjo nuk është mirë, është një abuzim. Shumë faleminderit. Vion odiseja procesit ndaj ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla në gjykatë. Sot, togat e zeza vendosën të shtyjnë në nëntor dhënien e vendimit nëse dosja do të kalojë për gjykim ose jo. Gjykata kundër krimit dhe korrupsionit ka shtyrë për në nëntor shqyrtimin e dosjes ndaj ish numrit 1 të akuzës Adriatik Llalla. Në seancën e sejntes pritej të vendosej nëse dosja do të kalonte ose jo për gjykim, por avokati mbrojtës kërkoi që prokuroria të kryente veprime të tjera hetimore, kërkesë kjo që u pranua nga gjykata. Mësohet se pala mbrojtëse ka kërkuar që prokurorët të verifikojnë mbi transaksionet bankare për blerjen e disa pasurive të paluajtshme nga Llalla, si dhe të thirret në cilësinë e dëshmitarit një i afërm i tij që ka paguar 3.000 euro për lindjen e fëmijës së Llallës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ish numri 1 i akuzës është marrë i pandehur 3 muaj më parë nga Prokuroria kundër krimit dhe korrupsionit, me akuzën e mos deklarimit dhe fshehjes së pasurisë. Nga ana tjetër, Llalla i ka mohuar akuzat e ngritura nga ish Prokuroria e krimeve të rënda duke cilësuar hetimin ndaj tij si një goditje politike. Hetimet ndaj ish numrit 1 të akuzës nisën 2 vite më parë nga Prokuroria e Durrësit, më pas dosja në ngarkim të Llallës u transferua në Prokurorinë e krimeve të rënda dhe në qershor të 2018-s vendosi në sekuestro një apartament në Durrës dhe disa sipërfaqe toke në Tiranë. Pavarësisht rasteve të shtuara në vend me koronavirus, shumë lokale në vend vjojnë që të shkelin protokollet e sigurisë. Policia ka proceduar 2 administrator lokalesh në Tiranë, të cilët nuk po respektonin masat anti-Covid, si dhe kanë prishur qetësinë publike me nivelin e lartë të muzikës. Lokalet ndodhen në zonën e ish bllokut, ku njërit prej tyre është vendosur gjob prej 1 milion lekësh. Gjithashtu u janë sekuestruar edhe pajisjet që përdoreshin për muzikën. Videon e policisë dallohet se në lokalet në zonën e ish bllokut nuk respektohet distancimi social. Agjencia e Prokurimit Publik ka hapur zyrtarisht garën ndërkombëtare për projektimin, ndërtimin, operimin dhe më pas transferimin në pronësi të shtetit të rrugës Milot Fier. Është hapur zyrtarisht tenderi ndërkombëtar për të pritur ofertat e kompanive, të cilat do të shfaqin interes në ndërtimin e një prej veprave më të mëdha në infrastrukturë të 8 viteve të fundit, segmentit 115 km Milot Fier. Qeveria për llogarit që kompania e cila do të ndërtoj rrugën prej 53 km nga Miloti në Lekaj dhe do të rehabilitoj segmentin ekzistues prej 62 km nga Lushja në Fier, duhet investoj 1.18 miliard euro me fondet e veta, të cilat më pas do t'i kthen përmes tarifës 7.5 euro për 100 km, që do të vendosen për automjetet që do të kalojnë në këtë aks. Buxheti i shtetit i garanton kompanisë vetëm 10% të vlerës së investimit, jo më shumë se 121.3 milion euro në 16 vitet e para. Në skenaren bazë llogaritet që prej nisjes së aplikimit të tarifës në vitin 2024 deri në fund të kthimit të autostradës në pronësi të shtetit, pas 35 vjetësh, të ardhurat nga tarifat të arrin në 4.1 miliard euro. Gara do të përzgjedh fituese ofertën e cila do të pranojë të ndajë përqindje më të lartë me shtetin, nga të ardhurat shtesë që do të vilen, të kombinuar me çmimin më të lirë të tarifës së kalimit, paralelisht me ndërtimin e aksit të ri, i cili do të jetë i kategorisë një rrugë me shpejtësi të lartë, do të ndërtohen edhe rrugë dytësore për automjetet që do të zgjedhin të udhtojnë pa pagesë. Por Partia Demokratike thotë se ky projekt është korruptiv dhe kostot janë të fryra. I ka kthyer përgjigje ministri e infrastrukturës Belinda Balluku, e cili ka hedhur poshtë akuzat. Edhe një javë pas hapjes së garës për projektin e rrugës Milot Fier, demokratët kanë vazhduar me akuzat e përditshme adresuar qeverisë se ky është një koncesion korruptiv që ata do ta pengojnë. Sipas llogarive të Dorian Telitit, i cili ka folur nga rreth rrotullimit i Thumanës, kostot për 1 kilometër rrugë të këtij projekti janë 20 milion euro, dhe pse më shumë se gjysma është rrugë ekzistuese. Teliti kërkon nga Ministria e Transporteve arsyet pse u bllokua hapja e tenderit për këtë projekt. Pse nuk i shpallin procedurat e tenderit? Pse nuk i shpallin letrat që na premtuan që tuaj një javë më parë që i bënin publike që ditën e nesërme?
apo mos vallë nuk po i dalin llogaritë se si të fshehin dhe si të mashtrojnë qytetarët shqiptar. Përgjigjen për akuzat i ka marrë nga Ministri Balluku. Në parlament, ajo deklaroi se e urdhëroi ndalimin e hedhjes së dokumentave të këtij tenderi për të verifikuar nëse kishte të vërteta në akuzat e demokratëve. I kërkova të gjithë pjesëtarëve të grupit të punës të ndalonin. Kërkova mirëkuptimin e kryeministrit, dëgjuam me shumë vëmendje çdo ditë deklaratat tuaja, se mos ndoshta vallë kishit ndonjë fije të vërtetë. Projekti i rrugës Milot Fier është parashikuar të bëhet me një formulë të re koncesionare. Vlera e përllogaritur është afro 1.2 miliardë euro. Kalimi në të do të jetë me pagesë që parashikohet të jetë 8.6 euro për të gjithë gjatësinë prej 115 kilometrash. Më shumë se 1.000 familje të cilat kanë mbetur jashtë nga tërmeti i 26 nëntorit do të kenë mundësi që të futen në shtëpitë e REJA brenda këtij viti. Premtimi është bërë nga Ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj gjatë seancës në Kuvend. Qeveria ka rritur në 340 milion dollar fondin e rindërtimit nga buxheti i saj për këtë vit, ndërsa vitin e ardhshëm do të shtojë edhe 250 milion dollar të tjera për të përfunduar ndërtimin e të gjitha banesave dhe infrastrukturës së dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Gjatë një raportimi në Kuvend, Ministri i Shtetit për Rindërtimin Arben Ahmetaj tha se bashkë me donacionet e huaja për këtë vit dhe vitin e ardhshëm, buxheti do të akordojë në total 900 milion dollar për rindërtimin. Po shkon fondi në 2021 së bashku me angazhimin e donatorëve gati 900 milion dollar. Mbi 1.000 familje që kanë mbetur jashtë do të hyjnë në shtëpitë e tyre brenda këtij viti, premtoi Ahmetaj, ndërsa tha se do të rindërtohen në total 140 shkolla, 40 prej të cilave përfundojnë brenda nëntorit të këtij viti. Programi i rindërtimit as për shkak të Covidit, as për shkak të klimës politike nuk ka ngelur në mes të rrugës. Nga 4 programe rindërtimi ka nisur të zbatohen 3 programe, ndërsa pritet të nisë ndërtimi 500 banesave në Laç, që janë donacioni qeverisë turke dhe i atyre në spital, të cilat dhurohen nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Ditën e premte Bashkia e Durrësit do të nisë shpërndarjen e granteve për banesat e dëmtuara që janë të banueshme, ndërsa fondi për dhënien e bonusit të qeras ka arritur në 29 milion dollar. Kreu i LSDM-s në Maqedoninë e Veriut Zoran Zaev ka rënë sërish shpreh e 2 komedianëve ukrainas, duke u shtirur si Greta Thunberg aktivistja. Ata kanë bërë që ai të pohojë se presidenti francez Emmanuel Macron është një njeri i tmerrshëm. Hi Greta, Zoran Zaev speaking. Kreu i LSDM-s Zoran Zaev bie prej një tjetër loje të komedianëve ukrainas Vladimir Kuznetsov dhe Aleksej Stoliarov, të njohur për publikun me novkat Vovan dhe Lexus. Këtë herë ata i telefonuan ish-kryeministrit Maqedonas me maskën e aktivistes 17 vjeçare për klimën Greta Thunberg. Mes çështjeve të shumta që diskutohen gjatë telefonatës, Zaev pohon opinionin e Gretës së Reme se Macron është një lider i tmerrshëm. Macroni është i tmerrshëm, ndryshoi qëndrimin për ndryshimet klimatike. Herën e fundit ai u soll shumë keq, tradhtoi vlerat perëndimore në favor të riafrimit me lindjen dhe po ndjek interesat ruse. Nuk e di se ç'i ka premtuar Putini. Po ashtu Zaev shpreh konsideratën për miliarderin George Soros, për të cilin thotë se është një mik i mirë i Maqedonisë së Veriut dhe mbështetës i reformave për shtetin ligjor. Po, diçka e tillë ka ndodhur, por shpresoj se ai do të jetë më i përgjegjshëm në të ardhmen, pasi Franca dhe Gjermania janë vende lider në botë. Botën duhet ta udhëheqin në mënyrë pozitive dhe jo kështu, duke ndryshuar pozicionet. Në korrik të vitit kaluar, Zaev ra sërish shpreh 2 komedianëve të cilët u shtirën si ish presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko. Ata kanë vënë në lojë 10 udhëheqës botëror. Bregdeti i Dërmiut është një nga më të lakmuarit për këtë sezon turistik, aty janë të shumta investimet, por ne kemi zgjedhur Morina Palace, ku bie në sy komoditeti i krijuar për fushuesit. Nga kaltërsia e Jonit tek plazhet me gur të bardhë, skutet intime e shpellat, Drimatha mbetet një nga destinacionet më ekzotike që ofron perla e Bregdetit të Jugut. Për pushuesit e parë të sezonit veror, zgjedhja për shumë komoditet dhe relaks mban emrin e Morina Palace. Në një sipërfaqe prej 8.000 metra shkatror, ky hotel bën bashk freskinë e detit dhe të palmave, ushimin e mirë dhe koktejlet e shëmbullojshme.
Rezervimet përgjithsisht janë përveç klientave tanë besnik, janë nga Maqedonia dhe Kosova. Të gjitha fundjavët janë plot dhe shpresojmë që të vazhdojmë kështu. Dhomat standarde dhe luksa por presidenciale ofrojnë përpushuesit qetësinë e duhur. Megjithatë, gjatë pandemisë, një shërbim i mirë duhet të ketë edhe sigurinë, e kjo është kuptuar më së miri nga stafi i Morina Palas. Janë marrë të gjitha masat e nevojshme, duke filluar që nga pastërtia e dhomave, që nga dezinfektimi i tyre. Pjesa e plazhit është okay, distancat janë të respektuara, si dhe në pjesën e restorantit, gjithashtu dhe punojësit janë të gjithë të pajisur me maska. Për sigurinë e pushuesve në hotel, doktoresh Reisa është në dispozicion të tyre 24 orë. Unë jam në gatishmëri të tërë furnizimi im, tëra ilaçe dhe çdo pajisje e nevojshme është në gatishmëri, kështu që nuk ka arsye pse të mos ndihen të sigurt këtu. Kur dielli perëndon, jeta e natës në Drimadh zgjohet. Muzikë, pije dhe shumë adrenalinë bërë bashkë ofron për pushuesit një eksperiencë unike. Vera sapo ka nisur e Morina Palas është aty për të ofruar pushime të jashtëzakonshme, edhe në një situatë as pak të zakontë. Kompania Billa ka vendosur që edhe këtë sezon të bëjë një pastrim të mallit në fund të sezonit. Për 5 ditë klientët do të kenë mundësi që të kenë oferta të shumta dhe ulje çmimesh. Me ardhjen e sezonit të verës, kompania Billa, lider në tregun shqiptar për pllaka, parkete hidrosanitare e mobilje, risjell traditën e ndryshimit sezonal të stokut. Billa është kompania e vetme që historikisht aplikon 2 herë në vit këtë praktikë botërore në Shqipëri për këtë degë të industrisë. 180 modele të reja ekskluzive pllakash, laminate e pajisjesh hidrosanitare janë gati për t'u prezantuar para konsumatorëve. Ndërsa çdo produkt i mallit ekzistues, një total prej 2.3 milion metra katror pllaka e laminate dhe 270.000 pajisje hidrosanitare janë në ofertë. Rikthejmë këtë sezon traditën inovatore që kemi krijuar në industrinë tonë, atë të ndërrimit sezonal të stokut. Vetëm për 5 ditë do nxjerrim në ofertë çdo produkt që ndodhet në showroom-et dhe në magazinat tona. Të gjitha produktet do jenë në ofertë nga data 10 deri në 14 korrik në gjithë showroom-et Billa në Shqipëri. Oferta që do të zjas vetëm 5 ditë synon nxitjen e kësaj fushë të ekonomisë duke mbështetur e lehtësuar fuqinë blerëse për të gjitha kategoritë e konsumatorëve. E krijuar në vitin 2007 dhe e prirur nga moto cilësia s'kapse të jetë shtrejt, sot Billa renditet si distributori kryesor i rajonit me degë dhe në vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, duke përfaqësuar një nga shembujt më pozitiv të ekonomisë shqiptare. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.